Prokuroria ka mundur të zbardhë dhe autorin e vrasjes së protestuesit të tretë Hekuran Deda. Ai është një nga katër protestuesit e qelluar në protestën e opozitës në 21 janar të vitit të kaluar. Vision Plus ka mundur të zbulojë se organi i prokurorisë ka arritur përfundimisht në konkluzionin se autori i vrasjes së këtij protestuesi është gardisti Agim Lupo, i cili ka rezultuar autor dhe i vrasjes së Ziver Veizit. Hetuesit kanë arritur në këtë përfundim pas dëshmive të personave që ishin në vendin e ngjarjes dhe pas zbardhjes së pamjeve të shumta filmike që kanë fiksuar edhe momentin e vrasjes së Dedës. Burime nga organi i akuzës thonë se shumë shpejt Lupos, gardisti të vetëm që ndodhet në qeli, pritet i komunikohet edhe akuza e re, ajo e vrasjes së Hekuran Dedës. Por megjithse prokuroria ka zbardhur vrasjen e Dedës, burimet bëjnë me dije se në listën e personave që do të thirren për të pyetur në lidhje me këtë vrasje, është dhe gardisti Fatos Skeja, si dhe tre vëllezërit e Hekuran Dedës, të cilët kanë deklaruar se Skeja i ka ofruar paratë fotografinë e vrasit në këmbim të pritjes së kryeministrit Berisha në shtëpinë e tyre për vizitë. Tashmë vëllezërit Deda kanë depozituar një kallëzim në prokurori për gardistin Fatos Skeja, ndërsa nga ana tjetër në gjykatën e Tiranës po shqyrtohet një padi për shpifje që vetë Skeja ka bërë ndaj vëllezërve të Hekuran Dedës, duke kërkuar dhe 500 mijë lekë dëmshpërblim. Arben Mullaj është gjykatësi i kësaj çështje, i cili ka zhvilluar dy seanca përgatitore, por pa mundur të pajtoj palët.